Mirë mbrëma, jemi së bashku në amfiteatër. Për gjatë emisioneve të kaluara, kemi diskutuar për disa temat të ndryshme, si që është mësimi online, sistemi paralel i arsimit sërb në Kosovë, kemi diskutuar edhe për testin e maturës dhe të arritshmërisë, e deri te akreditimi i institucioneve të arsimit të lartë në Kosovë. Dhe kështu, emision pas emisioni, kemi trajtuar problemet e ndryshme, të cilave do t'ju kthehemi, për të parë gjendjen e tyre, deri sa ato të zgjidhen. Amfiteatri do t'jetë pranë jush në çdo cep të vendit. Jo vetëm për të sjellë statistika, por edhe për të trajtuar çështjet që kanë të bëjnë me arsimin. Sonte do të merremi me një çështje e cila ende është e pazgjidhur, reforma në arsim. Donë se është përmendur si terminologji, reforma në arsim në praktikë solli telashe të mëdha, dhe vazhdon të mbetet e pasgjidhur. Komuna e Kamenicës është komuna e parë e cila nisi reorganizimin e sistemit të arsimit në shkollat fillore dhe të mesme të ulta, por ajo vazhdon të ballafaqohet me probleme të mëdha. Për ta parë gjendjen që është atje, ekipi e misionit ton e ka përgatitur materialin, ta ndjekim së bashku dhe më pas kthehemi për të diskutuar me mysafirët tim. Komuna e Kamenicës, e cila udhëhiqet nga kryetari Qendron Kastrati që nga shtatori i vitit të kaluar ka nisur planin për riorganizimin e shkollave fillore dhe të mesme të ulta. Ky plan ka paraqitur mbylljen e shkollave me numër të vogël të nxënësve dhe transferin e tyre në shkolla të tjera. Në kuadër të riorganizimit është planifikuar që cikli i ulët klasa 0 deri në 5 dhe cikli i lartë klasat 6 deri në 9 të ndahen në objekte të veçanta. Planifikim ky, i cili solli reagime të shumta në mesin e komunitetit që u përcoll me protesta e bojkotim të mësimit. Shqetësim nga prindërit u theksua fakti që fëmijët e tyre duhet të udhtojnë pavarësisht kushteve të transportit dhe atyre atmosferike, ta lënë shkollën e tyre dhe të shkojnë në një fshat tjetër për t'i ndjekur mësimet. Por problemin më të madh e kanë banorët e fshatit Busavat. Riorganizimi ka paraqitur që shkolla fillore Hasan Prishtina me 106 nxënës sa kishin në kohën kur ka nisur riorganizimi, e 104 sa kanë sot të mbyllet e fëmijët të vjojnë mësimin në qytetin e Kamenicës në shkollat Dëshmorët e Kombit dhe Fanoli. Drejtori i kësaj shkolle, Abidin Maliqi, për emisionin Amfiteatr ka treguar storjen e tij. Krejt mund të quhet vetëm reform ju. Vetëm reform. E keqe ma madhe që kryetari komunës thirret nemen të reformës, e ne bim shumë keq si kur na jemi kundër reformës. Nëse dikush e do për reformën, atëhere më shumë te kishëm dorë ne e në veçan t'i unë. Kjo vetëm është një qëroditje për mendim temin, kjo është një mbyllje e shkollave. Se reforma nuk mund bëhet me mbyllje të shkollës. Se në zonë si Busavatës, si pas reformës në Thojca, të qëndronë Kastratit, do të udhëtojë 7 km vetëm prej shkollë, kurse ne kemi edhe 4 lagje të tjera, që janë largë prej 4 deri në 5 km gjysë. Çka do të thotë? Se nxënësi i Busavatës i klasës së parë apo para fillorëve duhet të udhëtojë. Mas poku 12 km gjysë në një drejtim. Prindët janë shumë të vendosur jo një vjet, jo dy vjet, po edhe 5 vjet më javun fëmijëve vetë. Shkollë tjetër mos më quaj. Pohimin e drejtorit e përforcon edhe Fej Maliqi, kryetari i Këshillit të Prindërve në Busavat. Pikëspari, fëmijëve tonë, fëmijëve të mi personale dhe gjithë fëmijëve të fshatit në Busavat, dhe mon ju ka ndalur drejta shkollimit. Ajo drejt ju ka ndaluar nga kryetari i komunës, se kamerisë zotri që në Kastrati. Ne banorët, ne prindërit, edhe banorët e fshatit nuk do të paranojme asnjëherë dhe për asë një qmim që shkolla e fshatit Busavat, të mëdhon shkolla me 106 nxënës të mbyllet. Si fshat edhe si prind, të gjithë për me njëherë kemi kundërshtuar të mëdhon atë reformet e ti, sepse nësë kemi pranuar
për me na dërgu fëmijën, sepse si është e mundur një fëmijë 5 vjeçor ose një fëmijë 6 vjeçor të jetë i koncentruar të thoj 12 kilometra vetëm me një drejtim prej fshatit Nibosava deri në Kamenic. Edhe më e keqja që është se Instituti i Shëndetësisë Kombëtare shkollën në Kamenic ku pretendon zotëria Qendra Kastrati dhe ushtruesja detyrës Mirhane Morina aty dërgoi ajo shkollë është shkollë kancerogjene dhe nuk e plotëson asnjë kusht për mbrojtje të mësimit. E çka thot Mirhane Morina, ku është problemi kësaj shkolle dhe kënde fajson ajo? Ka pas rezistencë prej prindërve, nuk është dëshira e nxënëse, nuk ka qenë, për shkak se nuk e kanë pas ndonjëherë një klasë normale. Dhe po ashtu edhe shkolla, objekti i vjetër nuk i ka plotësuar kushtet. Kemi ngjesë, do thot, në ardhin e nxënësve këtu dhe kemi ardhur në një situatë kur në përfundim të vitit shkollor e kemi një fshat ku të gjithë nxënësit nuk e kanë ndjekë mësimin. Në parem, ishdosh që derisa është kush që të pak të një e treta e mësimit të ndiqet në mënyrë që të kalohet viti, është fjalla për shkollimin e obligushëm, për klasën 1 deri 9, ishdosh që ata ta humbin vitin. Ne nuk është që kemi këtë dëshirë, kemi mbetë si fazë por të konsultohemi me inspektoratin e arsimit, për shkak se ata nuk e kanë materialin shkollor, nuk kanë dëftesa, shkolla nuk do duhet të kishte vulë, që ne kemi kërku, por nuk na e kanë dërzu. Librat në nxënësve nuk ju kanë shpërndarë, dhe risa nuk kanë qenë në nxënës, faktikisht, sepse ata është doshtë të vjojnë mësimin në shkollën Panoli. Dhe tani e kemi një problem aktuale që kërkon zgjidhje shpejt, që nxënësit e klasës së 9 të asaj shkolle, të ati fshati, më sakt, nuk do të mund të nënshtruan testit të arritshmërisë nëse nuk regjistruan paraprakisht në shkollën Fanoli, për të cilën shpresoj të mos jemi vonë, ne do t'i kërkojmë gjitha lehtësit për nxënësit, për të mirën e tyre, dhe për këtë arsye do të konsultohemi fillimisht me inspektoratin e arsimit. Do të qëllimi nuk është që ata ta humbin vitin, por ato që mund t'i ofroj komuna, ne do t'i kërkojmë në gjitha adresat që mund t'i kërkojmë. Nuk kisha thonë të prindrit, ndoshta është më shumë nxitje subjekteve politike. E kemi kalu edhe një fushat para zgjedhjeve të 6 shtatorit. Edhe ka shërby si kohë e ardhë për ata që ka ndosht me shfrytzu si elektorat, fshatin Busavat, me idenë që ne nuk lejojmë të mbyllet shkolla e këto që jemi mësu me i dëgju gjithkohën. Kjo na ka pengu shumë, fakti që kemi kalu në për një fushat e që ka qenë fushat edhe koha pas të zgjedhjeve. Edhe besoj që kjo, nëse llogarisim kohën kur ka ndodhë dhe sa ka zgjat, është ka qenë problemi kryesor që po shpresoj që këtë kohë të zgjidhet. Të njëjtin problem e kanë edhe fshati Koretin dhe Topanic. Këto fshatra duhet të bëjnë shkëmbim të nxënësve sa në njërën shkollë në shkollën tjetër. Jo, në momentin që shpu vendimin nga drejtëria komunale arsimit që bëhet reorganizimin, nxënësit të shkojnë në Koretin pjesa e mësimit klasor, e arsimit fillor prej 1 deri 5, kam pas shkojnë në Koretin, ndërsa prej 6 deri 9, nxënësit është dashur të vinë në shkollën regjionale Topanic. Mësimi nuk ka viju, nxënësit e kanë bojkotu, edhe prindrit kanë protestu për këtë reorganizim. Banorët të fshatit tonë ka qenë thashmë marveshjen mes Ministrisë Arsimit dhe Drejtorisë Komunale të Arsimit dhe Kryetarit Komunës. Na vetëm kemë pranu vendime, na kanë dërgu vendime, na s'kemë pas qasja është në bas bisedimës. Në fshatin Koretin thonë se edhe për ta reorganizimi ka qenë shumë i vështirë. Po, çdo ndryshim është i mirë. Mirë po, për prind ka qenë e vështirë, ndoshta bartja transporti i fëmijëve prej një shkolle në shkollën tjetër. Ndoshta edhe tu e ditë që kushtet shkollën tonë janë më të mira, ndryshimet prej shkollës në shkollë janë të mëdha. Rezistenca e prindit tu është se shkolla në Topanic nuk është që i ka plëcu kushtet. Edhe që ata prind kanë shku e kanë po shkollën atje që kanë plëcu kushtet, edhe për ata ka pas rezistencë.
tash është shkolla në renovim si për nuk do të di tash çka do të veprojnë. Veç për shkak të kushteve ka pas këmbgulje. Po me të njëjtin problem me përballje përplasen edhe fshatrat Rogan e Karaçev. Pjesë e komunës së Kamenicës është edhe fshati Petroc, mirë po ata nuk janë pjesë e reformës. Drejtori i shkollës fillore Xhelal Sopi, Musa Avdiu, për emisionin Amfiteatr thotë: teoretikisht e ka prek reforma, do më thonë sepse kryetari ka bërë një plan, master plan për reformat në komunën e Kamenicës. Na ka para po që të bashkangjitemi shkollës fillore në Koretin, Abdulla Krashnica, dhe ndërsa dhe shkollës mesme të ulët në Topanicë. Mirë po, gjatë një bisede, ai është mundue, nuk na ka prek, do me thonë, praktikisht, dhe na ka thonë që me bisedu me komunën e Gjilonit, dhe ju më ju bashkangjit komunës Gjilonit dhe me zhvillu reformën atje. Po, ai ka thonë kështo, se nëse nuk gjejmë një bashkëpunim me komunën e Gjilonit, reforma do të zbotohet përmes master planit që ka bëj. Do me thonë, shtator, nëse zbashdojnë reforma, nëzonsit dhe shkojnë në Korotin edhe në Topanicë. Mirë po, ato reforme janë të pamundshme, sepse nëzonsit Petrocit udhëton 12 km në ditë, në një drejtim dhe 12-24 km duhet në udhëtu. Kështu që është refuzu për prindve, është refuzu për këshillit prindve, mirë po, nëse vazhdon, sigurisht se do të refuzohet. A qështu për qështu, s'ka as kushte në Korotin më të mira, s'ki ku qënë burë, shka me maltretu të mjënë. Si duket, problemet me riorganizimin e shkollave në Kamenicë do të vazhdojnë. Deri në shtator, fëmijët dhe prindërit kanë mbetur pezull. Të ndërruar shikues, për dallim nga debatet e kaluara të cilat i realizonim në studio, situata sonte është pak më ndryshe. Para se të realizonim debatin këtu në studio, njëri nga mysafirët e mi doli të jetë pozitiv me virusin COVID-19. Dhe kështu vendosëm që këtë debat ta realizojmë në distancë. Mirëmbrëma dhe faleminderit që pranuat ftesën të jetë një pjesë e misionit tonë. Mirëmbrëma dhe faleminderit për mundësinë. Zoti Kastrati, me që shëndeti dhe virusi COVID-19 janë shumë aktual, fillimisht desha t'ju pyes si jeni me shëndet. Mirë, faleminderit. Për fat keq nuk mundem të qenë prezant atje. Deri tash nuk kam asnjë simptom fare. Po shpresoj që do ta kaloj deri në fund kështu. Uroj mëni që të jetë ashtu. T'ju pyes, çka është reforma për ju, zoti Kastrati? Reforma në arsim. Po reforma nënkupton shumë aktivitete, nënkupton kushte, mundësi më të mira për nxënësit që të zhvillojnë aftësitë dhe shkatësitë që të jenë të konkurrueshëm me moshatarët e tyre, qoftë në region, qoftë edhe në Evropë. Edhe këtu përfshihet edhe riorganizimi, përfshihen edhe veprime tjera që do të mund t'ju mundësonin që ta kenë një zhvillim më të shëndetshëm fëmijët nga Kosova. Zoti Latifa, si e pritet ju këtë reformë? E pa kapshme për prindërit, për mësimdhënësit, e posaçërisht edhe për fëmijët, se tek ne kjo nuk po quhet riorganizim, po diçka që i përket vetëm karakterit politik ose një qëllimit të caktuar që pretendon kryetari apo me ekipin e tij për cilin ka iniciu këtë çështje. M'fal zoti Latifaj, çka po ju pengon? Tu ka pothuajse gjithçka që pengon, sepse nuk është një çështje që është mendu prej kryetarit si e keqe, po ka dalë si punë e keqe. Do të thotë jo e mendu me mirë, jo në kohën e duhur, jo në vendin e duhur, do të thotë në komunën e duhur. Zoti Kastrati, a qëndrojnë këto që po i thotë profesori?
përgjithësi motivet e kundërshtimit kësaj reformës kanë qenë prej dy grupacioneve caktume. Njëni grupacion janë mësimdhënësit që kanë mendu që munden me mbet pa paga. Edhe grupacioni dytë janë subjektet politike, cilat për arsye elektorale në anën tjetër personalisht thonë po do të mbështesim e tjera, po e shohin si mundësi edhe e përdorin që para zgjedhjeve, që për nevoja tjera. Zoti Latifaj, profesor, më fal, çfarë thonë prindrit, se ju jeni edhe kryetari këshillit prindërve në Kamenicë, cili është opinioni i tyre, çfarë thonë ata? Para praktisht isha me thonë kështu që një përgjesh kryetarit në të pretendimet për cilat aludoj. Partit politike asnjëherë nuk kanë qenë të kyqura, nuk të nuk është e vërtet, mësin dhënësit kanë qenë të brengosu, edhe me të drejt kanë kundrështu dhe kanë të drejt të kundrështojnë, sepse ata janë ma tirurit që e kuptojnë se qka do të thotë fjallë a reformë dhe cilë është rëndësia a reformës. Mund të flasim ne për reformë, por reformë nuk ka. Nuk është reformë shkumësi. Këta po ne ofrojnë neve reformën veç në aspektin popullor, për thëmë, me rotullu, si unë këtë lapsin, pe këse janën këtë anën tjetër dhe me qëtë reformë. Jo, reforma ka punë. Desha ta pjesë kryetarin. Zotri kryetar, a du ta prejni shëritin e shkollës në Busavat, shkollës të re? Po, veç nëse mundëm ju përgjigje dhe këtyre gjërat që ngriti profesori. Shkordemisht një lutëm, pash. Profesor, unë nuk po besoj që nuk po them të pavërteta, por partit dihet njerëz në teren kush i kanë organizu, kush ka dolë para shkollës, është mundu me pengu. Unë kam qenë organizatori kryesor që nuk jam nas një parti politike kryetar. Unë kam qenë organizatori kryesor. Jo, mos i etiketon njerëzit, lutem, se nuk është në rregull, nuk është e drejtë, nuk është arsyeshme. Kështu që për hir të unë jam ai që kam organizuar, se jam këshillin e prindërve, sekretari i këshillit prindërve, ti këto e di. Edhe kështu ke thënë, edhe në media ke dalë, edhe në media ke dalë dhe ju ke thënë partitë politike. Mos i etiketot, lutem, se nuk po vjen mirë që kjo, se unë jam ai që kam organizuar. Unë jam. Profesor, veç për hir të respektit, parti politike. Për hir të respektit, unë po mundohem veç me ju dëgju kur dhe të përfundoni. Në rregull, në rregull, jo veç tjesë qarimin. Ta kemi një rënd. A do të apreni, kryetar, a do të apreni shëritin e shkollës së re në Busavat? Kjo ishte pyetja ime. Objekti shkollës në Busavat ka fillu në vitin 2016. Në vitin 2018 ka orë një udhëzim administrativ që thot në objektet shkollore të selekacionit ku parashihet edhe shkolla fillore, edhe shkolla e mesme e ulët, duhet të jetë numri më shumë se 210 në zonës të që të mund të investohet në një objekt till. Na do ta prejmë shiritin atë objekt dhe aty mendohet që të jetë një shkollë e mesme. Dash në konsultim me komunitetin, ajo do të jetë për qëllimin e institucion arsimor, po duhet të jetë për diçka tjetër. Zotëri kryetar, shkolla në Bosavat është një shkollë e re. Pse duhet mbyllet një shkollë e tillë dhe ku do të shkojnë këta nxënës, ku do të avijojnë mësimin? Po, për hir të vërtetës, kërkesa është bërë prej komunës atëherë për objektin e shkollës në Busavat, po unë çka po mundohem të shpjegoj dhe më thon gjatë gjithë kohës është nuk është synim objekti, nuk janë të rëndësishme objektet. Objekti duhet me qenë shërbim të kushteve më të mira të nxënësve. Nxënësit e Busavatës do të avijojnë mësimin në shkollën Panoli, që distanca është dikun 7, pak mbi 7 kilometra, që e rregullon. Më fal, po shkolla Panoli, sipas një vendimi, nëse mund të themi, të Institutit Kombëtar Shëndetit Publik, ka dalë që është shkollë kancerogjene, do thotë kulmin e ka mbuluar me azbest. Si, zotri Mulaj, unë kur them shkollë nuk nënkuptoj veç objektin, është e vërtet që kulmi është me azbest, po si pas institutit dhe ekspertve, kontakti me azbest është rreziku është nëse ka gërvishtje të vazhdueshme ose diçka tjetër. Sidoqoftë, na jemi marrë vesh me Ministrinë e Arsimit, është ndonë një fond prej, nëse nuk ka bëj 1.3 milion euro, që do të ndërtohet objekti i ri, i shkollës Fanoli, edhe që ai synohet të jetë pothuajse në nivel të shkollës model në Prishtinë. Zoti Latifaj, ju jeni do të thotë përfaqësuesi prindve, çfarë thon ata? A do të pranojnë t'i largojnë fëmijët nga një shkollë e re që mund të jetë kjo e Busavatës dhe t'i largojnë në shkollën Fanoli?
ata janë të betuar se nuk do t'i qojnë fëmijët në për shkolla aty ku pretendon kryetari. Për reformat që ka dash kryetari me i bo, edhe për kërcënimet që fola është dokumenti tjetër, është dokumenti tjetër që flet qartë se edhe personit me 130 euro ja ka tentu me ja nol sigurimin social në qoftë se fëmijët nuk i sjell në për shkolla aty ku pretendon. Nëse më lejon, falë, zotë kretarë, nëse më lejon, të lutën të këthemi të tema që e fillumë dhe pak më herë të shkolla Busavatës. Thjesht, drejtoresha, do të të ushtruesja dhe tyres drejtoreshës dhe parasim në komunën tuaj, ka thënë si problemi i shkollës në Busavatë është problem politik? Veç të kisha lutë, zotë Rimulaj, për mu është të rëndësishme si cëla qështje që ngritet me trajtu. Tash, nëse trajtojmë kërcënimin, unë nuk mundem, dhe më thonë, pa i dhëmë përgjigje një gjatë tilë, se nëse mbetet vetëm ashtu, atër është e vështirë për me zhvillu një debat ku e informojmë drejt qytetarin. Po, dhe më thonë, problemi Busavatës është problem politik edhe përcaktimi i tyre është se ata po e konsiderojnë që synimi, ambicia ime është ta sulmoj fshatin nëse të dëmtoj fshatin. Të ndryshime demografike që na nuk mundemi pa o marrë me to. Prindrit kanë përgjithësi, është me rëndësi me kuptu këta. Dhe më thonë, prind i kanë disa të drejta, disa po nuk ka të drejt asë një prind, për shambull më hu fëmijës ti shkollimin obligativ, se po e marrë shambull hipotetikisht, unë mund të jem prind, i cili nuk e kuptoj se qka është një edukim atësilësor, edhe mund të dëmtoj fëmijët të këtë arsye, janë regula. Edhe në raport me kërcimet, se profesori është të pretendu, edhe tash po e shfrytëzoj rastin me përmen publikisht, ka dalë që edhe ndaj profesorit, na kemi dashtë në ndërmarë masa. Për hirë vërtetës, profesori ka marë vërejtjen ma të letë mundshme, si vërejtjen e parë, sepse nuk e ka leju një nxënës në klasë përshka këse i ka flëk të gjata. Me të thonë vërejtjen, vitin 2021, e me ndu profesori që du ja përcaktën nxënësit edhe sa duhet me pas gjatësin e flëkve e diçka tjetër. Zoti Latifaj, çfarë keni kundër flokëve gjata? Kështu. Ne kemi rregulloren e shkollës dhe un jam pjesë e këshillit drejtues shkollës. Un jam zbatues i rregullave se me kontratë kolektive të punës edhe me themelimin e marrëdhënies punës kërkohet që un të zbatoj detyrat dhe obligimet. Ato që dalin sipas ligjit të udhëzimeve administrative, që un duhet të zbatoj ato. Por kryetari ka gjetë preteksin, do të edhe ka përvecu në zonësin që është një veti shumë e dopt, mendoj, shumë e dopt, që nuk po këndasht dhe prohet, sepse edhe në mediat lokale, do të në komunën e Kamenicës e kam potencu problemi dhe e kam drit qështje, që nuk kanë pas të drejt dhe prohet në ashtu. Do të unë kam vepru konform udhëzimit administrativ dhe regulores që ekziston, si regulore interne e institucionin cili unë punoj. Po, zoti kryetar, më falë, më duhet t'ju pysë. Drejtori i shkollës së Busavatës, Abedin Maliqi, i ka thënë emisionit tonë se kjo në fakt që po e bëni ju nuk është reformë, dhe ka thënë se i keni ofruar postën e drejtorit në shkollën Fanoli vetëm që të heqë dorë. Ta ndjekim çfarë ka thënë dhe pastaj e diskutojmë bashkë. Në gjysmën e tetorit, mi kërsnoj punëtort dhe disa prej tyre që ishin të luhatshëm, labil, ose për ndo një interes se ju ofronte pozitë ndryshme, edhe mu më ka ofru vlo pozitë drejtorit e gjithdrejtorit, veç me ikë prej këtujt, a drejtorit dikun tjetër me shkuën. Drejtori atje ka përfundu mandatin në shtator të vitit 2019, nuk kom pas nevojë mi ofru asgjë tjetër, për hir të ti, po nuk ka qenë vetë trajtim për ti, gjithë drejtorët e shkollave që kanë qenë që janë përfshi në reform, janë caktu zëvendës drejtor në shkollat ku kanë pas me i dërgu në zënsit. Ai sot është zëvendës drejtor në shkollën Fanoli, po për shkak të gjendjes së tij shëndetësore, domethënë ka lehtësime në aspektin e prezencës e ti në vendin e punës, sepse është
duke pasur një trajtim shëndetësor. Nuk i kam ofruar asnjëherë atij drejtoj, ai vetëm është emëruar zëvendës drejtor në shkollën ku është parafarë sipas reformës. Përndryshe, ai e ka përfunduar mandatin në shtator të vitit 2019. Po, desha t'ju pyes, zoti kryetar, më fal, a mund ta sqaroni pse nxënësit e Korretinit duhet të shkojnë në Topanicë dhe ata të Topanicës të shkojnë në Korretin? Po që të plëtsohen kriterët, dhe më thonë që të jenë kushtet në klasa sa më të mira. Edhe një, po them që ne veç kemi synuar të jenë 20 nxënës për klasë dhe 2 paralele për gjenerat. Dhe më thonë edhe në Korretin, edhe në Topanicë ka klasë që i kanë 6 nxënës dhe 7 nxënës në klasë. Kjo është e pamjaftueshme me zhvillu edhe kurikulën si duhet. Kështu që të jenë nga 20 nxënës për klasë dhe 2 paralele për gjenerat edhe të jenë të ndara ciklet, është dashur edhe në Korretin edhe Topanicë të bëhet një riorganizim. Zoti Latifaj, ju lutem, cili është propozimi juaj, si duhet të dilet nga kjo situatë? Çfarë kompromisi duhet të bëhet mes komunës, prindëve dhe të tjerëve që janë përfshirë në këtë reformë? E vetmi arsye për me dal nga kjo është kërkesa e gjithë qytetarëve të komunës Kamenicës, mos ne gjithë që ndoshta më me gabu, po shumica janë për tërheqjen e tij nga posti i kryetarit të komunës. Po, faleminderit. Zotë kryetar, ju lutem një pyetje të fundit e kam për juve. A do të vazhdoni me këtë reformë apo do të heshtni dorë? Veç me shpjeguar që u kam politikisht, peticioni ka qenë temë deri ditën e zgjedhjeve, është vendosur edhe ditën e zgjedhjeve para një objekti shkollor, më është shuaj ajo temë se e din që nuk është e mund. Po, na do të vazhdojmë me reformën, ashtu siç kemi marrë vesh edhe me ministrin, ata na kanë treguar që kanë me na mbështet. Qoftë nëse un nuk domthonë më dëmton kjo elektoralisht ose diçka tjetër. Nuk janë fëmijët ata për cilët na duhet me bë kompromis edhe me përfitu grupacionet të tjera. Mos të harrojmë, i kemi mbi 70% të nxënësve analfabet funksional. Na duhet me ndërmarr diçka, gjendja në arsim është e papranueshme. Në fund, qytetarët tonë që shkojnë në vende të ndryshme, prej sistemit tonë të edukimit, mund të punojnë vetëm si fuqi punëtore fizike, domthonë niveli i edukimit ton nuk e ofron një nivel të krahasueshëm qoftë me Evropën ose edhe vende tjera. Të nderuar shikues, erdhëm pothuajse në fund të këtij emisioni, por si zakonisht para se ta përfundojmë, ju sjellim pjesë nga arsimimi shqip. Për sonte kemi përzgjedhur profilin e një familjeje e cila arsimimin e ka trashëguar Darbajza. Mëso, lexo, edukohu. Mësim, lexim dhe edukim. Mbase këto janë tri shtylla që mbajnë bisupe profesionin e mësuesit. Jemi në fshatin Shal të komunës së Lipjanit. Takomi me një mësues që tërë jetën ja dedikoi edukimit. Nga prindja në alfabet, u bë mësues shembull në këtë anë. Por nuk e la me kaq. Profesionin, pasionin dhe misionin e mësuesit e trashëgoi edhe tek fëmijët. Me kolare, serioz dhe me shumë pasion arrëfeu rrugtimin e tij për t'u bërë mësues që nga dita e parë e deri në pension. Prindi im në gjithë pas ka qenë një arsimdashës i fort. Edhe pse ka qenë në alfabet, por shkollën e ka dashë shumë. Dhe në vitin 1968, kur mbarova klasën e 8, babai veç kishte vendosur që unë shkoj dhe të regjistrohem në shkollën normale Zenel Hajdini në Ferizaj. Ishte rrugtimi gjatë, 45 vjet e 2 muaj. Viti 1973, ishte 6 shtatorë, ka sa atëherë fillonim vitin shkollor me 6 shtatorë, ishte një ndjesie veçantë për mua, sepse si djali i ri, ende pa i mbushur 20 vjetë, u bëra mësues.
e mora gjeneratën e parë të nxënësve, të cilët ishin në klasën e dytë. Dhe vazhdova me atë gjeneratë një vit shkollor, nërso në vitin vijues, drejtoria shkollës më angazhoi që ta mbaj lëndën edukatës fizike. Në vitin tjetër prapë, më kthyen në klasën time, me nxënësit e mi të cilët i lash në klasën e dytë, dhe vazhdova deri në gjeneratën tjetër. Mora klasën e parë, dhe gjithnjë duke vazhduar pa ndërprerje me gjeneratat njërën pas tjetrës. Klasa parë, 4, parë, 4, parë, 4, pa u dalë. 25 vite e 2 muaj. Sfida, knaqësi, emocion por mbi të gjitha mision. Përjetova një gëzim shumë të madh, sepse i kisha vu vetë detyrë që ditën e parë ta ke model kujdestarin tim të klasës në shkollë normale, i cili ka qenë një profesor jashtëzakonisht i nderuar në punën e tij që ka bërë me neve si profesor. Ka qenë profesori Rahmi Tuda, profesori filozofisë, ka qenë nga Macedonia, nga Struga. Ate e kam pas model pune, gjatë rrugëtimit tim si mësues. Rrugëtimi mësuesit Shefke është edhe historia e shkollës Shqipe në këto anë. Shkolla ka qenë, ndërtesa e shkollës ka qenë në parapar për shtëpit kulturës në sistemin kooperativist të asoj kohë. Mirë po, me rritje në numrit të nxënësve, shkolla vjetër nuk i plotësonte me kushtet për të punuar në të. Pushteti atëhershëm mori vendim që ta riparonte atë ndërtesë dhe ta shëndronte në shkollë. Më kujtohet një prej momenteve kur kemi organizuar një program kulturor për nder të ditës së shkollës bashkë me kolegë dhe mua me patën caktuar që t'i jem defator. Ashtora shorti për them për kuriozitet këte, e bënëm një program jashtëzakonisht modest për kohën. Ka qenë viti dikun 78. Në çfarë rrethana u organizua mësimi në vitet e 90-ta? Edhe për këtë epokë na flet mësuesi Shefke. Po, fillimi i viteve 90-ta, kur në Kosovë ndroi çdo gjë. U suprimua autonomia e Kosovës. Qeveria Serbisë ndërmori masa represive ndaj sistemit arsimor të Kosovës. Ne, si mësues dhe qeveria e asoj kohë e përkohshme, morën vendim që të organizohet mësimi paralel. Spari, patën eliminuar nga pagesa mësuesit e klasës së parë, mësuesit e gjuhës shqipe dhe të historisë. Është një moment që duhet ta theksoj. Mirë, po ne të cilët mbetëm ende në sistem të rregullt të pagave, u kompenzonim pagën kolegëve të cilët ishin hequr nga regjistri i pagave. Dhe kështu ne vazhduam duke rezistuar me shumë peripeti, sepse shpeshherë organet policore vinin, ndërhynin në shkollë, sidomos kur organizohej në një tubim kulturor ose diçka hetonin që nuk është në favor të tyre, ata vinin, ndërhynin dhe ndërprejnin aktivitetin. Përjetime emocionale mësuesi Shefke rrëfen edhe për kohën e luftës, shkollat në male e vrasjen e nxënësit të tij. Me djegjen e shkollës të atë luftës nga forcat sërbe, djegjen e së cilës e kam përjetuar duke shiquar nga mali,
ka qenë moment i rëndë për mua, nga se kam kaluar jetë të tërë, unë jam rritur me shkollën. Si mësues, mundoheshim që të bënim atë që ishte e mundur edhe e lejushme në atë kohë të bëhej, në malë. Sepse rrethonat ishin shumë të vështira, momentet ishin shumë të vështira, grumullimi i nxënësve në një vend të caktuar për neve paraqiste gjithmonë rrezik. Nga se vinin granatat të gjitha anëve. Nuk dinim si të mbruheshim, edhe vetë, se lejmë të mbrunim edhe fëmijët tonë, por edhe vetë së dinim se si të mbruheshim, kur shumuheshim. Momenti, po e theksoj një moment të rëndë, që kam përjetuar gjatë luftës, edhe që e përjetoj edhe sot. Ka qenë dita 1 qershorit. Kur nga mali i quajtur Blinoja, forcat serbe hedhin një granat dhe në vendin ku bie granata ishin duke u freskuar një grup fëmijësh. Për fat të keq, timin në mesin atyre fëmijëve që humb jetën që dhanë zënë si im, ora në mëllo. Unë kuptova se ka ndohë një diçka. Zbrita në ambulantën, e cila ishte e improvizuar, të kuptoj se çfarë po ndohë. Ushtari e cili kujdesej që të mos hynin prindrit e Uranit në tendë, mua më lejuan që të hyjë brenda. E pas Uranin të shtrirë, në tavolinën e mjekut, e përqafova në dy faqet. Fëmijë të gjithë janë të bukur. Por ai ka qenë më i bukur i klasë. Jo pse nuk është tash në botë, por vërtet ka qenë i bukur. Një djalë bjond, një djalë i zgjuar, e që unë edhe sot ndjej dhimbje kur e kujtoj atë fëmijë. Ishte gjenerata e lindur vitin 1989. Pas edhe dita është karakteristike, dita e drejtave të fëmijëve në botë, Uroni bie viktime luftës, viktime civile luftës, viktime fëmijë i pafajshëm. Çlirimi e rikthen mësuesin në oborr të shkollës për në rrethana të tjera. Ne u kthyem në oborrin e shkollës së Djegut. Në 7 orë dhe filluam vitin shkollor në tenda. Forcat ndërkombëtare na sollën tendat, vetëm tenda. S'kishim banka, karriga, improvizuam drosa me bluçe të ndërtimtarisë, i vendosëm drosat dhe i urnim nxënësit në drosa. Sepse kishim ambicie që më një herë në Kosovë të ringjallet jeta. Nga hiqi më një herë të ngritëshim. Dhe i arritëm qëllimit tonë. Më pas, u përmirësuan kushtet në sollën kontejner. Në kontejner, në sollën edhe banka. Karrige të mira, banka të mira, edhe vazhduan punën deri në ndërtimin e shkollës së re. Dhe natyrshëm, vjen koha e pensionimit.
Me thënë të drejten, kur njeri është i ri, nuk e mendon shumë keqërin. Sepse mendon se duhet jeton gjithmonë në ajër. Ashtu është e fantazia rinore. Mirë po që mosha e bërit veten, dhe unë jam i lumtur që e kam rri moshën e pensionit. Sepse në rrethonat në të cilat kemi jetuar ne, kemi mund të mos e mrim. Sidomos gjatë luftës. Shumë prej neve këtu kemi qenë të ekspozuar dhe kemi mund të mos jemi fare. Por që tash jam shumë krenar, po ndihem komod. Fëmijët e mi fatbarësisht që kanë vazhduar dy prej tyre drejt për drejt në procesin arsimor. I treti edhe ai në proces arsimor, po me një lami tjetër, me andragogji merret. Dhe edhe këta, sidomos ky mësuesi i klasës, si duket, është në një rrugtim të mbarë të mësuesit. Nga se rezultatet të cilat po i arrin me mendësit e ti, po mbejnë me dije se ky mësues po punon me ta. Se edukimi nuk është veç profesion. Rrugtimin e nisur nga mësuesi Shefke e vazhdojnë fëmijët e tij. Në emisionin tjetër e sjellim një profil të gjeneratës së dytë të mësuesve të kësaj familje.